Besoj se ne jetojmë në një kohë që është e shqiptarëve. Edhe është momenti ky 100 vjetor, është një festë e madhe për gjithë shqiptarët kudo që janë. Nuk ka rëndësi në janë ekselencë, apo janë njerëz të zakonshëm, apo popull, kosovar, shqiptar, maqedonas, apo të Malit të Zi, jemi që të gjithë shqiptarë dhe kjo ditë 100 vjetorit duhet të shërbej që ne të jemi bashkë si kur ndonjëherë më parë. Mirë brëma, ju përshëndes të gjithve. Dua të përshëndes para të gjithash Albanian Excellence për iniciativën që mori, për vullnetin, për kurajon që na dha, për falënderimet që na ka dhënë gjatë gjithë punës tonë dhe për t'i thënë të gjithë shqiptarëve që marrin pjesë në këtë gala që më dua shumë. Dalja e këtij libri është një gjë shumë pozitive, mendoj, por kam bindjen që unë edhe shokët e mi që janë në këtë libër, ka shumë të tjerë që nuk janë në libër, po mendoj që bëjmë një kontribut, jemi ambasador të Shqipërisë në rastin konkret, që çojmë një mesazh në përbot. Po është një kontribut modest që gjithë secili jep në fushën e tij. Dhe mendoj që ne jemi disa pionerë, si mund të them, por kam bindjen që Shqipëria, shqiptarët janë njerëz shumë të talentuar dhe tashti mund të numërohemi me dhjetra, po mbas pak viteve shqiptarët në përbot do të jenë më mirë. Zoti ju përshëndesim të gjithë shqiptarët në një fragment shumë të vogël. Moje bukura more, si të Bashkëdhetar të dashur, artistë të dashur, le të vazhdojmë punën tonë, le të vazhdojmë himtarin tonë. Jeni aq të mrekullueshëm, jeni aq të jashtëzakonshëm, jeni aq të dinjitoz, le të vazhdojmë këtë punë akoma më tepër. Momenti 100 vjetorit të pavarësisë është një moment shumë simbolik, një moment shumë i bukur, por nuk është vetëm ky moment. Gjithë jeta jonë më pas, sepse tani ja kemi përkushtuar jetën e artit, le të jetë një ëndër arti, le të jetë një realizim i një ëndre artistike i të gjithëve neve së bashku. Disa nga ju më njihni si Miss Diaspora. Disa nga ju më njihni si një fotomodele, një artiste në diasporë. Por unë nuk jam thjesht një artiste, një fotomodele. Unë jam një qytetare shqiptare. Mendoj që zemra më e lënduar në këtë botë është zemra e një imigranti. Ju përgëzoj për iniciativat që keni marrë. Kur Sonja Flora Nikola në kontaktoi dhe në shprehu idenë e saj për projektin Albanian Excellence, patëm një lloj emocioni veçantë, sepse mbas vitesh e vitesh të tëra që jam dërguar në Shqipëria, për mua ishte një lloj kthimi në vitet e fëmijërisë, të cilat fillova muzika. Muzikë e cilën e ndjej edhe vazhdoj me shumë pasion edhe tani. Mendon ende që një ditë të kthehemi prapë këtu si ti si Skënderi, ma arbeni ashtë në Kosovë, edhe të shërbeni pakës popullin vetë. Është plani ju, se përvojnë tonë? Ma mirë vonë të peni se kur. Nuk keni keq atje, a i popull ka pranur juve si të vetën, si në Amerikë Skënderi, është edhe ty në Zvicër. Mirë për prapë, se prapë, e kjo në është kjo. Do të kthejmë investimet që kemi bërë këtu
edhe në Tetov edhe në Durrës. Shpresoj se një ditë programi do realizohet edhe në Skënderit që një klinikë të hapet edhe një në Tetov e një në Durrës. Përshëndet Shqipërinë, e përshëndet Tiranën, mbas 50 vjet i larguar dhe jam i lumtur që sot të ndodhem në mes të Tiranës. E përshëndes gjithë popullin shqiptar dhe e dua siç e kam dashur edhe atëherë kur kam qenë në Shqipëri. Megjithëse që jam 50 vjet i larguar, unë të them të vërtetën, gjithmonë me shpirt dhe me kocë kam qenë në Shqipëri. Edhe dua Shqipërinë më tepër se çdo vend tjetër. Më duket se Shqipëria është vendi më i bukur në botë. E përshëndes edhe zonjën Flora që ka bërë të mundur të vite unë në Shqipëri. Përshëndetje. Më quaj Endri Nazarko. Me origjinë jam nga Helmsi i Kolonjës dhe banoj në Detroit, Michigan. Edhe pse kam lindur këtu në Amerikë, e quaj veten shqiptar dhe për këtu jam krenar. E këtë krenari e shprej në shkollë e kudo ku jam. E vizitoj shpesh Shqipërinë dhe kjo më bën që të mos harroj tokën e prindërve e gjyshërve të mi. Më quaj Irina Nazarko. Edhe unë ashtu si vllai im, Endri, e ndjej veten shqiptar dhe jam shumë e lumtur për këtë. Kam dëshirë të vizitoj sa më shpesh Shqipërinë dhe të prek nga afër tokën e prindërve dhe të parave të mi.